kërkuar të shtrojë kontrollin në territoret e kontrolluara nga druzët. Po, në Sueda. Dhe ka hyrë atje dhe ka pasur përplasje midis forcave druze dhe këtyre territoreve. Dhe ndërkohë druzët kanë kërkuar ndihmën e Izraelit për mbrojtje. Që Izraeli ja pat garantuar. Si e shpjegon këtë futjen e këtyre ndërkohë që dihet që Izraeli është aty si garantore për... Izraeli nuk është aty si garantore, duke më Izraeli, po e shfrytëzon situatën për të qenë prezent në Suri. Për të qenë prezent. Pra nuk është se është aty për të garantuar, jo. Jo, këtë druzet e kanë fjalën. Jo, nuk është për të garantuar. Druzet po shfrytëzon, e ka ditur këtë problem, e ka ditur që këta... Shiko, Izraeli nuk ka pasur dyshim në asnjë moment në kapacitetin mendor, në kapacitetin intelektual dhe në kapacitetin fetar të këtyre terroristëve, sepse është një nga vendet i cili i ka trajnuar këta terroristët, i ka financuar terroristët dhe i ka drejtuar këto grupe terroriste. Dhe ai e ka ditur shumë mirë që në moment që këta marrin pushtetin, këta do fillojnë të vrasin çdo që nuk i përket ideologjisë tyre. Kjo është ditur. Dhe kjo i ka interesuar Izraelit. Dhe tashmë Izraeli me ta marrë ata pushtetin sa më shumë bëri një marrëveshje me druzët që ne do ju mbrojmë në rast se ata ju sulmojnë. Dhe kjo është aplikimi i asaj marrëveshjes. Po ka dhe një le të themi bisedë me midis Gjolanit edhe Ahmet Sharës edhe Izraelit për sa i përket akordeve abramike. Ajo është komplet tjetër. Ndërkohë që kemi një paqëtim midis Sirisë. Po do kthehemi aty. Po të rrim këtu një minutë pastaj dalim. Çështja druze po shfrytëzohet nga Izraeli për nevoja gjeopolitike të Izraelit. Në kuptimin që Izraeli po ushtron politikën e vet, pra fuqinë e vet politike për te kufive të tij, dhe po merr territore siriane. I merr këto në kontrollin e tij, ose i merr këto nëpërmjet aleatëve të tij, siç janë druzët, pra që i bën aleat, dhe është një territor në kontrollin indirekt të Izraelit. Kjo është diçka tjetër që i përket terrenit. Por ama ky është qëllimi. Kjo është një përpjekje për të përfituar territor mbi këto problemet e brendshme fetare që ka Siria. E qartë. Dhe po ushtron këtë pushtet të vetin në këtë aspekt, kurse për sa i përket marrëveshjeve me Sirinë, për çështjet për akordet abramike nuk kanë të bëjnë me problemet politike dhe gjeopolitike brenda Sirisë. Akordet abramike kanë të bëjnë thjesht me njohjen e territoreve palestineze Izraelit, pra territoret e pushtuara që Izraeli ka pushtuar në Palestinë prej vitit 1967 dhe këtej, pra ato territoret që nuk ja ka dhënë Kombet e Bashkuara, këto territoret t'i njihen Izraelit. Dhe në rast se vendet arabe ja njohin Izraelit këto territore, atëherë Izraeli ka arritur një fitore të madhe, për arsye sepse këto vende arabe të bazuara edhe mbi Kur'anin, pra mbi sunetet e profetit Muhammed, duhet të mbrojnë Palestinën dhe vendet e tjera palestineze. Dhe këta janë hequr mbrojtës të Palestinës, dhe në momentin që ta ja njohin këto territore, heqin dorë nga kjo, dhe këtu kemi thyrje të besës së profetit dhe kemi edhe njohje të territoreve de facto, po drejton. Pyetja ime është për sa i përket lartësive Golan. Çfarë dim deri tani për këto? Ka një marrëveshje midis qeverisë siriane dhe Izraelit për sa i përket të fatit, sepse është një pozicion geostrategjik. Unë nuk besoj që do ketë në marrëveshje të veçantë. Aktualisht do kemi gjithë parasysh që izraelitët nuk kanë për të tërhequr asnjëherë nga lartësitë Golan. Pra vetëm mënyrë që izraelitët rriqen nga lartësitë Golan është me luftë. Pra ti detyrosh me luftë që ata të rriqen. Ndryshe, me paqe izraelitët nuk të rriqen nga asnjë lloj territori. Izraeli është një shtet pushtues. Do të kemi gjithë parasysh, është shtet pushtues. Qëllimi i tyre është të pushtojnë, është shtet kolonizator. Dhe shtetet kolonizatore nuk heqin dorë nga territoret që ata marrin. Dakor, pse tek lartësitë Golan, pse është e rëndësishme nga pikpamja strategjike? Regjia duhet të kemë edhe një hartë aty. Pse është kaq e rëndësishme për Izraelin, domethënë kjo, sepse bëhet fjalë për një pikë strategjike për gjithë lindjen e mesme, ha? Çku duhet të kemi gjë parasysh, lartësitë Golan janë këto. Nuk është një pikë strategjike për lindjen e mesme, është një pikë strategjike vetëm për çështjet të Sirisë, edhe për çështjet Libanit. Edhe për Libanin. Po, sepse kontrollon këtë pjesën e Libanit, komplet këtë Beka Vale, që quhet këtë pjesën e Bekës, në këtë deri në Tripoli e kontrollon nga kjo. Por, duke vendosur radar këtu, mund kontrollosh Hezbollahun. Kontrollosh absolutisht. Duke vendosur radar këtu,
Pra ky radari që vendoset tu. E kam atë hartën, regjia. Mbulon jo vetëm një pjesë të mirë të Jordanisë, pasi Jordania nuk përbën ndonjë problem për Izraelin, po mbulon Libanin, mbulon territorin, gjysmën e territorit të Sirisë dhe vjen deri në kufi dhe edhe këtë pjesën e Turqisë. Pra kjo pjesa këtu është pjesa turke. Po. Ja, kjo është ajo. Ky është radari që mbulon pra. Radari në lartësitë Golan, jemi në lartësitë Golan. Kjo është rrezja që mbulon radari. Pra shikoni. Mbulon gjithë këtë territor. Dhe prandaj ka kapur gjithë lindjen e mesme. Absolutisht, ka kapur gjithë lindjen e mesme. Nuk ka kapur gjithë lindjen e mesme, po s'ka jo lindjen e mesme. Pra ka kapur Sirin, një pjesë të Irakut, një pjesë të Jordanisë, të pjesën e Sinait, pra Egjiptit, që shtej. Po. Përveç Iranit. Po pranu Irani, Iraku vetëm jashtë. Po shkon deri këtu, deri në afërsitë të Turqisë. Pra edhe kap edhe këtë pjesën e Mersinit të Turqisë, pra deri këtu. Pra kap edhe një pjesë të jugut të Turqisë. Dhe për Izraelin, kjo është një mbikëqyrje strategjike, sepse mban në kontroll gjithë këtë territor. Dhe Izraeli kur s'ka për të rrequr nga territori. Vetëm rast se detyrohet me forcë. Prandaj çdo lloj marrëdhënie, çdo lloj marrëdhënie që ka me qeverinë e Sirisë, çdo lloj marrëveshje që të nënshkruaj, ajo do të nënshkruaj çdo lloj marrëveshje që do ta lëjë të mbajë këto territore. Pra nuk do të heqë dorë. Në fund fare do kërcënoj në rast se qeveria e Sirisë ta zëm, pra në një moment caktuar do thonë ne duam me çdo kush, atëherë ta do të kërcënojnë edhe ekzistencën e asaj qeverie. Pra të këtyre që kanë marrë pushtetin. E qartë. Nuk ka për të ndodhur ndonjë ndryshim. Pra asgjë, pavarësisht atyre bisedave. Bisedat bëhen për t'ia bërë sa më të lehtë këtyre terroristëve që kanë marrë pushtetin që ta shesin që të shitja që ata bëjnë Izraelit të territoreve arabe të bëhet sa më e gëlltitshme për popullatën arabe. Pra, kjo është pak a shumë dhe pyetja, si po e ndryshon, le të themi, relievin gjeopolitik ky transformim i madh i Sirisë, në kuptimin që tashmë nga dikur një vend që mbështeste milicit që sulmonin Izraelin në një vend që po shkon drejt akordeve abrahamike bashkë me Libanin. Siria nuk është më subjekt gjeopolitik, po është objekt gjeopolitik. Pra kemi një ndryshim të madh. Deri dje Siria ishte subjekt gjeopolitik. Prej momentit që ra Asadi, Siria u kthye në objekt gjeopolitik. Pra, themi objekt gjeopolitik dhe jo subjekt gjeopolitik, se subjekt gjeopolitik bëhesh kur ti arrin të ushtrosh fuqinë tënde politike përtej kufive të tu gjeografik. Pra, në këtë moment je subjekt gjeopolitik. Në rastin konkret, pra. Nëse nuk jenë tavolinë, thua ti jenë menu. Në rastin konkret, duke qenë se ti nuk ushtron dot fuqinë tënde politike përtej kufive të gjeografik, ti je objekt gjeografik. Pse objekt gjeografik? Sepse ata që ke rreth po ushtrojnë fuqinë e tyre politike përtej kufive të tyre gjeografik në kurriz të kufirit tënd gjeografik, në kufin të kurrizit të gjeografisë tënde. Pra turqit kanë hyrë në Siri dhe ushtrojnë aktivitetet e tyre politik, ushtarak, ekonomik në Siri, pra gjithë ndikimin e tyre, gjithë fuqinë e tyre politike përtej kufive të tyre gjeografik. Izraelitët po ashtu përtej kufive të tyre gjeografik. Nga vendet arabe kemi Arabinë Saudite, Katarin, Emiratet e Bashkuara, të cilat ushtrojnë fuqinë e tyre politike dhe ekonomike përtej kufive të tyre gjeografik në Siri. Kemi Iranin, i cili ushtron fuqinë e vet politike dhe ekonomike përtej kufive të vet, po në Siri edhe sot, sepse kjo zona alavite që është këtu në kufi, pa kemi këtë zonën alavite që ka qenë këtu, kjo zona alavite aktualisht mbështetet nga Irani. E qartë. Pra, pavarësisht se ne kemi dy baza ruse këtu, rusët tashmë me rënien e alavitët që kanë mbështetur Asadin janë tek këto dy baza. Po, gjithë kjo zona këtu është alavite, gjithë kufiri, gjithë Bregdeti është alavit. Rusët ushtronin edhe ata e kishin Sirin, pra ushtronin edhe ata fuqinë e tyre gjeopolitike gjatë kohës që ishte Asadi. Në momentin e rënies së Asadit, tashmë rusët nuk ushtrojnë më fuqinë e tyre gjeopolitike përtej kufive të tyre gjeografik në Siri. Pra janë këtu për këto bazat, janë në marrëveshje me qeverinë e re dhe nuk përkrajnë asnjë lloj grupi për asnjë lloj interesi. E qartë. Pra Siria tashmë është kthyer në objekt gjeopolitik rajonal i gjithë vendeve në rajon. Nga subjekt që ishte, sepse ishte subjekt, sepse ju e thatë që Siria ndikonte në të gjitha grupet që luftonin Izraelit, pra ndikonte te Hamas, ndikonte te Hamasi, ndikonte te grupet palestineze që luftonin këtu. Ndërsa tashmë jo se them unë, kjo është fakt. Pra, derisa e bënte këtë, domethënë që ushtronte fuqinë e saj politike përtej kufive të saj gjeografik. Tashmë është grumbulluar e gjitha
brenda kufive të saj gjeografike dhe atë, jo brenda kufive të saj gjeografik territorial që ka, po brenda një kufiri të përcaktuar nga interesi politik i këtyre vendeve që ka kufitare. Pra aktualisht kurdët nuk i kontrollon dot qeveria siriane. Pra janë në kontroll tjetër, nuk janë në kontrollin e tyre, janë në kontrollin amerikan. Po, kurdët me qartë. E Sirisë. Pra nuk ka fuqi, pra qeveria sot siriane e Damaskut nuk kalon përtej në këtë pjesën këtej. Pra deri këtu vjen. Kjo pjesa këtej kontrollohet nga amerikanët. Ja, e kemi pasur hartën, nuk e di. Po, e di, është e qartë. Komplet pjesa e lumit që shihni ata lumit kontrollohet, nuk e kontrollon qeveria siriane. Pra ajo nuk arrin të ushtrojë. Në raport me Turqinë, sepse u duk sikur Sirin të paktën në mënyrën se si Trump u shpreh çelësat e Sirisë ju dhanë Erdoganit, paktën. Jo, unë nuk besoj që çelësat e Sirisë ju dhanë Erdoganit, pavarësisht se Trumpi është në deklaratat e tij pra herë loz herë ashtu, pra thjesht për çështje politike dhe për çështje ekonomike, unë nuk besoj që janë dhënë Erdoganit. Fakti i asaj që juve përmendët pak më parë që sot izraelitët kanë ndërhyrë ushtarakisht kundër trupave qeveritare siriane. Qeveritare, po. Pra tregon që Turqia nuk ka atë fuqinë që pretendoi që ai kishte dhënë Trumpi. Në rast se do ta kishte atë fuqinë, nuk do ndërhynin sot. Nuk do të ndërhynin sot izraelitët, po do ndërhynin turqit për të ndaluar qeverinë siriane që të mos bënte ato që bëri kundër druzëve dhe të jepte mundësi Izraelit të fuqizonte fuqinë e vet politike brenda Sirisë. Pra kjo tregon që nuk e ka atë fuqi që është deklaruar se ja dha çelësat. Jo, nuk e ka dhënë çelësat. Çelësat e Sirisë aktualisht po duket që i ka marrë në dorë Izraeli. Sepse fakti që Izraeli po ndërhyn në këtë territor të jug të Sirisë dhe ky territor nesër, duke qenë se është sot në luftë me qeverinë siriane aktuale, ky territor nesër mund të kërkojë shkëputje ky territori, Al-Suwaida. Dhe ky territor mund të kërkojë shkëputje dhe ky territor i intereson Izraelit që të kërkojë shkëputje sepse ky territor është kufi me Libanin dhe ky territor në Liban janë Hezbollah. Absolutisht. Prandaj Izraeli automatikisht po ushtron presionin e tij politik për ta marrë këtë territor. Drejtam, po diskuto. Dhe kjo do të sjellë fragmentimin e Turqisë, e Sirisë. E Sirisë. Dhe këtë fragmentim nuk po e ndal dot Turqia. Po thua do po nëse ndodh kjo Siria sot, nëse vazhdon akoma më tutje kjo luftë, që ka nisur këto 3 ditë, ku Izraeli sot ka dërguar, pra ka sulmuar tanket. Nesër Izraeli mund sjellë forcat e veta, pra sot ka sulmuar me aviacion tanket. Po. Dhe në këtë moment do të thotë që qeveria izraelite është në luftë me qeverinë siriane, sepse ka sulmuar ushtrinë aktuale të Sirisë. Zyrtare. Po. Kam edhe video në rast se nuk do të mundet t'i ndalojë këto me aviacion, atëherë do të shojë edhe trupa. Në momentin që trupat kanë hyrë në një pjesë dhe në momentin që këto trupa do të vendosin një kufi këtu, ku forcat qeveritare nuk do të zbyt, domethënë që ky territor i është shkëputur Sirisë. E qartë. Dhe kjo tregon që çelësat për Sirinë i ka Izraeli dhe Siria nuk është subjekt gjeopolitik, por është objekt gjeopolitik. Po pra, nga është kthyer si menu në tavolinë. Po. Nga të qenurit në tavolinë, kthehesh në menun e tavolinës. Dritan, për sa i përket edhe Turqisë, pak a shumë kjo është biseda që do diskutojmë pak dhe për Libanin më pas, po Turqinë, sepse më bëri përshtypje që Turqie është një gazetë në Turqi, që akuzonte sot Izraelin që se sot është edhe dita, nuk e di 8 vjetori apo 9 vjetori i përpjekjes për të rrëzuar Erdoganin, po duhet 15 korriku, po. Kjo gazetë që është e afiluar afër Erdoganit akuzonte drejt për drejt Izraelin si shteti që ka tentuar ta pushtoj Turqinë në këtë formë. Ja ku e kemi nga Israel Hayomi, Turkish Media, coup against Erdogan, është një përpjekje për ta marrë këtë Turqinë nga Izraeli. Si e vlerëson? Jo, nuk e kam për këtë ngjarje dhe për këtë deklaratë. Këtë retorikën që sa vjen kjo përplasja Izrael Hayomi është gjatë gjithë kohës i lëshon një mundësie për përplasje Izrael-Turqi. Unë nuk e shoh këtë, unë e shoh një lojë që po ndodh midis Turqisë dhe Izraelit. Pra Turqisë aktualisht Izrael Hayomi e ka marrë këtë nga një media turke. Gazet, po. Pra nuk është se ka prodhuar media nuk është Izrael Hayomit. Është Turqie, gazeta Turqie, që të jemi korrekt. Kemi gjë parasysh, që aktualisht Erdoganit i intereson agravimi i kësaj situate retorikisht. Pra në mënyrë retorike të tregojë që Turqia nuk mund të bëjë miqësi me Izraelin, Turqia është kundër Izraelit, dhe pse i duhet kjo? Pse ka ardhur kjo?